Jemi në pjesën e tretë të fundit të emisionit dhe do të ndryshojmë tërë sistem, do të flasim për energji. Në fakt e kemi bërë dhe në emisionet e tjera dhe do vijojmë ta bëjmë pasi ky sektor është në qendër të vëmendjes për shkak edhe të çmimeve të larta me cilat po tregtohet ky produkt prej vitit të kaluar. Do të ndalemi në këtë pjesë të emisionit te programi i qeverisë për të subvencionuar me 70% të vlerës të gjithë ata qytetarë që do të investojnë panele fotovoltaike në familjet e tyre. Si po ecën ky program dhe aplikimi i tyre, sa janë familjet që kanë përfituar dhe sa kur do të shtrihet dhe sa do të shtrihet më tej ky program. Do të ndalemi edhe tek investimet e biznesit që janë të fokusuara veçanërisht tek burim, tek energjia e rinovueshme. Do të flasim më gjerë për sektorin e energjisë me Enea Karakaçin, që është i ftuar im, është drejtori i politikave të energjisë në ministri. Përshëndetje, faleminderit. Atëherë Enea, që nga data 1 nëntor ka nisur aplikimet për gjithë qytetarët online, duhet thënë, për të përfituar nga programi i qeverisë për vendosjen e paneleve për ngrojen e ujit. A mund na thoni konkretisht si ka qenë ecuria e këtij programi deri më tani dhe a ka patur ankesa nga qytetarët duke patur parasysh që aplikimet që bëhen online her pas here shoqërohen edhe me paqartësi të mundshme? Po, faleminderit Monda. Ideja është që sigurisht ne shohim që qytetarët në fakt kanë pritur shumë mirë këtë program të qeverisë në fakt. Dhe kjo duket edhe nga aplikimet, dhe që ka patur dhe që janë edhe njoftuar që në ditët e para ka patur rreth 100-200 aplikime në ditë pothuajse. Dhe sigurisht ne kemi marrë gjitha masat që të ketë një portal që të jetë shumë transparent, që të përcaktoj dokumentacionin që në fakt është thjeshtuar, pra dokumentacioni nuk kërkon, le të themi, një angazhim shumë të madh të qytetarëve, kërkon vetëm disa elemente specifike si faturat e energjisë elektrike të paguar dhe një konsum minimal të 6 muajve të fundit. Dhe në portal, çdo qytetar që bën aksesin në atë portal, ka mundësi që të shikoj edhe i sa ati është në aplikim, dhe po ashtu mrena pak ditve, Agjencia e Eficiencës për secilin nga aplikimet bën edhe njoftimin për katës nëse është padur fitues apo jo. Në DNI-n time ka patur deri tani rreth 26-30 deri në 30, le të themi, qytetarë që janë shpallur fitues dhe që jo vetëm që janë shpallur fitues, por që kanë bërë dhe instalimet e paneleve diellore. Se doja vetëm të saksoja që bëhet fjalë për panele diellore për ujin e ngrohtë, jo për panele fotovoltaike për prodhimin e energjisë elektrike. Dhe si e tillë, ne atë që farshohem në vazhdimësi është që në shumë pak ditë deri tani, jo vetëm që ka pas një numër goxha të lartë, le të themi, aplikimesh, por kemi edhe rezultatet e para që qytetarët janë shpallur fitues, por kanë instaluar dhe panelin diellor ndërkohë. Deri në fund të vitit kemi të bëjmë me 2000 familje Enea apo jo? Programi fillestar ky ishte apo jo? Po, ne këtë e donim si test të parë, që të shikonim edhe ne se sa qytetarët e kanë këtë dëshirë, por dhe të pilotonim këtë lloj, le të themi, procedure që është risi për qeverinë shqiptare, sepse kjo gjë nuk është bërë deri më parë, që të bëhet një financim direkt për qytetarin në masë 70% të investimit. Në vit deri në vitin 2022 është parashikuar një fond diku te rreth 1.5 milion euro që përmbush, le të themi, kërkesat për rreth 2000 abonent familjar. Në vitin 2023 sigurisht ne po marrim gjitha masa gjithashtu që ta zgjerojmë këtë fond dhe financim dhe në mënyrë që të përfshim një gamë më të madhe abonentë qytetarë. Në mos gaboj, nëse citoj ministren, para pak kohësh tha që do ketë një zgjerim brenda këtij viti për te 2000 familje apo kjo është ende në diskutim? Sepse ne duhet shohim një herë nëse ky grup 2000 familje plotësohet e zarohet brenda këtij viti, ne nëse shikojmë që le të themi ka një kërkesë të lartë dhe që plotësohet e zarohet ky 2000 abonentësh brenda këtij viti, sigurisht do shikojmë mundësinë që të rialokojmë fonde në mënyrë që të plotësojmë buxhet për familjarët e tjerë. Aplikimet janë të hapura deri? Aplikimet janë të hapura deri në deri në fund të nëntorit, ka portali është i hapur dhe çdo qytetar ka mundësi që të shikojë, të regjistrohet dhe le të themi vlerësimet që kemi marrë deri tani nga qytetarët janë shumë pozitive në fakt, sepse kush është ndalesh edhe ne, keni pas ndonjë ankesë nga qytetarët dhe nga aplikimet që janë bërë? Për sa i përket për paqartësi. Dokumentacioni ose procedura? Po, paqartësi për dokumentacion apo procedura mund, nuk është se është ankesa, jo, ajo mund të jetë pyetje dhe ne kemi vendosur, le të themi, një call center dhe emailet caktuara të dedikuara për këtë qëllim, që Agjencia e Eficiencës i menaxhon dhe kthen përgjigjen në mënyrë të menjëhershme. Dhe për sa i përket ankesave, pastaj ne unë në dinin time nuk ka patur ankesa që të ketë patur zgjatje apo le të themi kundërshtim procedurash nga Agjencia e Eficiencës. Megjithatë, Enea mund të sjell një shembull. Po, patjetër. Kolegëve tan në Vision Plus aplikuan, krejt korrekt, u përzgjodhën fitues,
lidhën kontratën me kompaninë që do ta bënte instalimin e këtij paneli dhe në banesën e kolegut kishin shkuar policia bashkiake apo ajo e territorit të bashkisë për ta monitoruar dhe për të thënë se jeni duke kryer një ndërtim pa leje. Fal, është pjesë e programit të qeverisë për të përfituar dhe vin disa zyrtar dhe thonë ky është një ndërtim pa leje. Tani, aplikohet për leje në raste të tilla? Të të bëj një pyetje, Monda, çfarë tha kolegu juaj? Ishte procedura korrekte dhe transparente? Kishte pas ndërhyrje gjëra? Jo, procedura ishte krejt korrekte. Pra ashtu siç unë, eksperienca e tij ishte krejt korrekte. Pra ashtu siç unë shpjegova deri tani. Patjetër, faleminderit. Kjo gjë është e rëndësishme edhe për ne, sepse tregon që le të themi me strukturat e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë po bëjnë ato veprime të cilat i kanë premtuar dhe kanë marrë masa. Tani për sa i përket niveleve dhe le të themi procedura burokratike që ka secila bashki. Ne në le të themi udhëzimin ton kemi kërkuar qytetarit që të jetë kujdesshëm që të zbatoj rregullat që ka secila bashki për lejet e ndërtimit, sepse duhet kuptosh që kjo instalimi këtyre paneleve nuk është vetëm për Tiranën, është për gjithë Shqipërinë dhe për secilën bashki. Bashki të ndryshme kanë rregulla të ndryshme për sa i përket instalimit të depozitave lart, pra sepse ato nuk konsiderohen në dijenin time, në shumë bashki nuk konsiderohen si leje ndërtimi, konsiderohet si le të themi njoftim për kryerje punimesh në ndërtesën e vet. Dhe ne kemi kërkuar qytetarit që të jetë kujdesshëm me bashkinë, që të bëjë dhe të shikojë se çfarë rregulla shkërkohet nga bashkia. Dhe kjo le të themi është një lloj përgjegjësie pak edhe qytetarit, ne mundohemi që të orientojmë, që t'i themi se cila bashki ka disa rregulla të ndryshme, por duhet kuptosh që në fund të ditës bashkitë pavarësisht gjithave janë pushtete të ndryshme, janë pushtete lokale të cilat ne si ministri nuk kemi impact direkt. Ajo çfarë ne kemi rëndësi është që nga ana jon, dhe agjencisë së eficiencës që menaxhon dhe kryen financimin e këtyre të ketë një transparent totale. Megjithatë ne meqenëse jemi tek procedurat, ju keni parashikuar dhe nga viti i ardhshëm do të hyjë në fuqi ligji i ri për energjinë rinovueshme apo jo. Ku një nga kërkesat thelbësore të biznesit përveç matjes vjetore të energjisë janë pikërisht thjeshtimi procedurave. Denoncimet konkrete të biznesit janë që për të bërë investime të tilla, pra në panele fotovoltaike për biznesin, të marrësh një leje ndërtimi për të marrësh një leje punimesh në bashki, në shumë raste konsiderohet si një leje ndërtimi pallati. Ligji i ri çfarë konkretisht parashikon në këtë aspekt, në thjeshtimin e procedurave? Po, shikoj, duhet të kuptojmë një herë që ligji i burimeve të rinovueshme e shikon instalimin e paneleve fotovoltaike tani më, si një nga masat kryesore për, le të themi, rritjen e burimeve dhe kapaciteteve të rinovueshme në vend. Pra përveç kapaciteteve të mëdha, ligji i burimeve të rinovueshme njeh tashmë dhe konsumatorët që instalojnë panele fotovoltaike për vetë konsum. Procedurat që ne kemi për sa i përket instalimit të paneleve fotovoltaike janë shumë të thjeshtuara. Mund t'i jap disa shembuj. Për abonentët familjar, mesatarja e marrjes së lejes nga OSHE-ja për të lidhë macin dhe instalimin është 10 ditë për abonentet familjar. Ndërsa për abonentet jo familjar, që janë bizneset, në varësi të tipologjisë së biznesit, nëse është me kapacitet të ulët apo të lartë deri në 500 kW, është nga 20 deri në 30 ditë. Pra procedura që OSHE dhe ministria ka miratuar mollëzimet e veta është shumë e thjeshtuar. Tani sigurisht ne e dim që në secilën nga bashkitë secila bashki përcakton vetë rregullat përkatëse për lejet për të instaluar panelet fotovoltaike. Dhe ne për këtë jemi shumë të qartë. Ne kemi patur një grup pune me shoqatën e biznesit dhe për të cilën kemi marrë disa angazhime konkrete dhe disa vendimarrje konkrete. Një nga angazhimet ka qenë, për shembull mund ta referoj, ka qenë heqja e TVSH-s për panelet fotovoltaike për vetë konsum, se deri tani nuk ka qenë e përshtatur. Ministria, si pas angazhimit të saj të marrë, ka bërë dhe ka iniciuar procedurën për këtë projekt vendim të Këshillit të Ministrave dhe po konsultohet me ministritë e tjera dhe ne presim që shumë shpejt të miratohet. Po ashtu, vendimarrja tjetër ka qenë që, le të themi, të jetë në ligjin e burimeve të rinovueshme skema e matjes vjetore. Po ta shikoni dhe kjo ka dalë dhe në portale, në ligjin e burimeve të rinovueshme që ka hartuar ministria dhe që ka shpallur po konsultim publik, kjo skemë matje vjetore është e parashikuar. Angazhim tjetër që ne kemi marrë është edhe lehtësimi i procedurave. Ne kemi filluar punën në fakt me agjencitë qeveritare që është Agjencia e Zhvillimit të Territorit për të parë mundësinë e lehtësimit të procedurave. Megjithatë, sigurisht
jo të gjitha janë në dorën e ministrisë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është politik bërës i këti institucioni dhe mundohet që të përcaktoj gjitha regullat që t'jenë sa më të thjeshta dhe me të qarta. Kërkohet edhe një lloj bashkëpunimi me bashkitë, të cilat ne po e ndërtojmë, për të mundësuar një po ashtu thjeshtëzim të procedurave të tyre. Okay. E nja, po me biznesin, çfarë po ndodh? Ka një bum interesi duket paktën për investimet në panele të tilla? Po. Ka një bum, ka është vërtet që ka një bum interesi. Ky interes vjen për disa faktorë, vjen për shkak të, le të themi, edhe siç e thash, masës së mbështetjes. Ne në rajon kemi masën e mbështetjes më të madhe për sa i përket vetë konsumit. Kapaciteti që ne lejojmë 500 kW është kapaciteti më i lartë në rajon dhe ndër kapacitetet më të larta në Europë. Po ashtu procedurat e thjeshtuara që unë ju thash, krijojnë të mundur dhe bëjnë të mundur që biznesit të nxiten dhe të veprojnë me shpejtësi. Dhe këtë nuk është se unë jam duke e thënë me fjalë që duket bukur, por unë e kam me shifra. Pra janë rreth 800 abonentë, të cilët janë lidhur tashmë dhe kanë instaluar panele fotovoltaike për vetë konsum. Ai shohim një shifër të lartë. Po ashtu. Vetëm për procedurat, reduktohen dhe kostot në raport me energjinë që paguajnë. Jo, patjetër. Unë po them, ajo çfarë ne kemi bër është të jetë mundur që secili të ketë mundësi ta bëjë nëse ka mundësinë për ta bërë. Pastaj sigurisht është tipologjia e teknologjisë që ajo të mundëson ty që të ulësh konsumin. Dhe për ta mbyllur, janë mbi 60 mega kapaciteti instaluar. Panele fotovoltaike. Kjo shifër rritet vazhdimisht, pra mund të jetë tani pak edhe pak outdated, mund të jetë shumë e lartë se 60, sepse ka një ritëm të lartë aplikimesh të cilat ne i nxisim dhe i mbështesim në fakt. Pak a shumë janë 570 panele të tilla ose investime të tilla vetë prodhues? Janë mbi 570, thash janë 800 abonent, pra në kuptimin dhe janë rreth 800 instalime që janë të bërë. 800 instalime biznesi. Biznesi dhe familjari, sepse nga kjo shifër, po them mesatarisht 20% është familjar dhe 80% është biznes. Me gjitha të Enea, përsa i përket energjisë elektrike, ndalemi pak qaste, po në ndimon moti me temperaturat të tila, apo konsumi energjisë elektrike në vënd kapsuar një loj reduktimi? Shiko, Monda, normalisht situata është e vështirë. Ne kemi shprehur dhe nuk duhet të fundem për sëritje, por gjitha vendet e bashkimit Europian dhe të rajonit, fokusin kryesor, e kanë të masat e kursimit të energjisë elektrike. Ne, që nga muaj i shtator, por edhe me herë gjatë këtij viti, kemi bërë, kemi fushata sensibilizuese në përshkolla, po ashtu mediatike, duke dalë dhe në portale mediatike, unë kam qenë këtu te ju duke, le të themi, anonçuar që nevojën e uljes së konsumit. Dhe sigurisht qytetarët janë përgjigjur dhe ne konstatojmë që qytetarët kanë një lloj ndjesie tani më direkte që po është nevoja të ulim konsumin, është nevoja që mos ta shpërdorojmë sepse është bërë mall shumë i shtretë energjia elektrike. Ne nuk mund të themi që sigurisht edhe moti ka qenë në krahun ton, pavarësisht se kjo ka të dyja anët e medaljes. Ka qenë anën tonë, pasi nuk ka qenë temperatura të larta, megjithatë tetori përgjithsisht këto lloj temperaturash ka, pra muaji tetor që ne referohemi, gjithmonë temperatura po them pak vjeshtore, fund vere etj etj, por nga ana tjetër nuk ka patur as shi. Dhe kjo na ka ndikuar negativisht. Parashikimi fatmirësisht për motin është pak më i mirë në ditët pasardhëse, pra që pritën rreshtje, le të themi shiu. Megjithatë, megjithatë është fakt i pakontestueshëm që konsumi në Shqipëri në muajin tetor 2022 në krahasim me tetor 2021 ka rënë me 7%. Kjo unë mendoj që është një, si thua, element shumë i rëndësishëm, sepse duhet të kuptojmë që e para është frenuar rritja, sepse nga viti në vit gjithmonë ka një rritje 2% rritje konsumi, sepse sigurisht rritet teknologjia, rritet mundësitë e qytetarëve për të bërë instalime shtese etj etj. Por nga ana tjetër, jo vetëm që është frenuar rritja e konsumit, por ka rënë me 7%. Ne e kemi vlerësuar shumë pozitivisht këtë gjë, edhe shoqëria kesh, sepse kjo ndikon direkt në arkat e shoqërisë kesh, dhe edhe për këtë qëllim u bë dha aplikimi në muajin nëntor për të pezulluar fashën. Megjithatë, Komisioni Evropian Enea e dha ose ra dakord për të dhënë 80 milion euro mbështetje për këtë sektor, të cilat ne ende fiks nuk i dim se si do të përdoren, thjesht për blerje energjie apo mund të përdoren për investimin në ndonjë aseti gjenerues të energjisë në vend. Kemi një ide për këtë tani apo është ende herët? Bashkimi Evropian sigurisht dha një ndihmë të anonçoi një ndihmë të rëndësishme për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe në fakt nëse ju e kujtoni, kjo ndihmë dhe kjo masë mbështetëse erdhi në fakt pas prononcimit të vazhdueshëm të
kryeministrave të Ballkanit Perëndimor, kryesisht edhe në samitin Open Balkan, që kërkuan nga Bashkimi Evropian që të hedhin syt edhe nga Ballkani për sa i përket solidarizimit me fonde. Dhe kjo lloj, le të themi, ndihme financiare erdhi si rrëdhje politikave të Bashkimit Evropian për solidarizim brenda Bashkimit Evropian dhe pas kërkesës së vendeve të Ballkanit Perëndimor u pranuar që të ketë edhe një lloj ndihme direkte. Këto janë, le themi, mbështetje bugjetore, që do vlerësohen pasaj në bugjetin përkatës se si do alokohen, nëse do jetë me mbështetje energjie, apo për projekte tjera për paketa sociale për qytetarët. Dhe mbasi të keni marrë ndonjë dakordsi të mundshme për ndonjë ndihmë të radhës, besoj do bjerë poshtë edhe ideja e vendosjes së fashës 800 kW. Fasha 800 kW... Meqense është bërë kështu si... si një gjë që do presim nëntorin, presim dhjetorin, presim tetorin. Po, tani, e rëndësishme është që të kemi energji elektrike dhe të kjo vazhdoje në situata si që është mirë menaxhuar deri tani, se pasi situata sigurisht është e vështirë. Ne kemi thënë që fasha do ishte nga muaj tetor deri në dhjetor fillimisht. Ra poshtë tetori, ra nëntori. Po pse nuk themi shqyu që raposh, pra që kishim mekanizmat dhe mundësit që ne të kalonim këtë situat pa patër, le themi, një vështirësi financiare të mëtejshme apo vështirësi të operim. Du të kuptojmë që këtë tila masa janë marrë në gjitha vende bashkimit të operim. Shqipëria është i vetmi vend në rajonin e Ballkanit që nuk ka rritë të shmimin e energjisë elektrike për abonentet familjar dhe për biznesin. Kështu që, situar, kjo duhet vlerësuar në gjykimin tonë që u arrit mundësia që mos të rritet fasha. Tani do presim edhe sa ditë për të marrë një vendim nëse do hyjë në fuqi në dhjetor apo jo? Tani do shikojmë njëherë se si do jenë ecuria e prurjeve. Ne shpresojmë dhe jemi optimistë që duhet ketë prurje pozitive në muajin nëntor. Në qoftë se le themi këto përkthehen, do bëhet vlerësime përkatëse nëse këto do përkthehen në prurje të mjaftueshme dhe nëse ne shpresojmë të prandaj ne bëjmë thirrje qytetarëve gjatë gjithkohës që ulni konsumin. Është nevojshme që në këtë lloj situate të jemi gjithë bashkë. Marrë sa është mundur, nuk po i kërkojmë qytetarëve që mos të ngrohen kur të vi dimri, apo mos gatuajnë, apo mos përdorin ujin e ngrohtë. Por aty ku është mundur, secili të japi kontributin e vet, për aq sa ka mundësi që të uli konsumin përkatës. Faleminderit që ishen e Kozon. Faleminderit. Dëruar miq, kjo është gjithçka që kishim përgatitur për këtë emision. Bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.